Mos i lini pas dore shenjat e para të diabetit. Diabeti është një sëmundje që mund të prekë çdo moshë. Mjekët thonë se diabeti tipit 1 haset rreth 15% të të sëmurëve dhe pjesa tjetër mund të preket nga diabeti tipit 2. Shenjat fillestare të diabetit janë: etje e shtuar, pra pirja e ujit në sasi të madhe, urinimi i shpeshtë edhe në sasi të madhe ditën dhe natën, tharje goje, shtim oreksi, por që shoqërohet me humbje peshe, lodhje më tepër se zakonisht, dhimbje stomaku, shikim i mjegullt, mungesë e theksuar e përqendrimit, mpirje e duarve ose e këmbëve, plagë të ndryshme që mezi mbyllen, infeksione të ndryshme. Nuk duhet harruar asnjëherë se në shumicën e rasteve diabeti tipit 2 mund të mos shfaqë fare shenja. Mund të rrijë heshtur për vite me radhë, por nëse vëreni ndonjë nga këto simptomat, konsultohuni sa më parë të jetë e mundur me mjekun tuaj. Vëmendje! Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat nga mjeku juaj ose.